Go do lidhe me njerë me Mitrovicën e Veriut. Mos gaboj, aty është Andrea Dangli. Andrea, të përshëndes. Besoj e në Mitrovicë Veriut, apo nuk e di ku ndodhesh, në Saksonë, cilën nga një katër komunat ndodhesh. Në trego pak si po shkon procesi i votimit. Thimi ju përshëndes nga Mitrovica e Veriut. Në fakt, në Mitrovicën e Veriut nuk ka pushuar shiu gjatë gjithë mëngjesit. Njësoj dhe në Tiranë. Po duke se shiu nuk ka qenë bereqet për votat, pasi nga 46.000 personat të cilët janë me të drejt votimi këtu në Mitrovicën e Veriut dhe në gjithë komunat me shumit serbe, vetëm 100 prej tyre, rreth 100 prej tyre kanë preferuar që të dalin në votim. Dhe letë themi që Zveçani ka 0 votues deri në këto momente për referendumin që është duke u mbajtur. Unë jam pikrisht në një qendër votimi që është Kodra e Minatorve dhe këtu deri më tani kanë votuar rreth 10 persona ku vetëm një ka qenë nga pjesa e komunitetit serb dhe pjesa tjetër ka qenë shqiptar. Ndërkohë ne kemi bërë një vëzhgim të gjitha qendrave të votimit ku ka patur qendra edhe të cilat nuk kanë patur asnjë qytetar që ka kryer procesin e votimit. Unë tani mendimin edhe të operatorit do të shohim më nga afër se çfarë ndodh brenda një qendre votimi ku po votohet nëse qytetarët e komunave me shumicë serbe, po edhe komuniteti shqiptar janë dakord që kryekomunarët e tyre të vazhdojnë detyrën apo të mos e vazhdojnë atyre. Dhe një qytetar dhe vjen dhe paraqitet menjëherë në pjesën e regjistrimit dhe pastaj i gjithë procesi vazhdon në mënyrë zinxhir. Siç edhe mund ta shikoni. Okay, po ju le pak momente vetëm pa tjeder, që ju të Andrea, shikoni dua, procesin e votimin se si votohet. Patjetër, shumë faleminderit dhe kjo është që na duhet. Ndërkohë, sa zotëria të përfundoi gjithë procedurat, do doja lutem që nëse kishe mundësi dhe nëse është e lishme, thjesht të kemi mundësi të shohim një flet votimi. Një nga fletë votimit, si është e ndërtuar e fletë votimit, po e kuptuar, po le të përfundoj procesin e votimit zotëria, më pas së bashku me ndihmën e operatorit Rasmel Daja, mund të kemi mundësi për të parë dhe një fletë votimi, shohim në këtë moment zotërin që është duke votuar. Andrea, është i komitetit serb apo shqiptar zotëria, a mundet të mësosh? Zotria është i komunitetit shqiptar, në fakt ai erdhi bashkë me një person tjetër i cili ishte i komunitetit serb, por nuk preferoi që të jepte një intervistë sepse le të themi është pak edhe e rrezikshme për të mbase. Okay. Deri më tani thimi, le të themi që numërohen në Zobim Potok 7 vota, në Mitrovicën e Veriut 32 vota, në Zveçan 0 dhe në Leposavić 46 vota. Procesi votimit zotria përfundoi dhe ne do të shikojmë një flet votimi nëse qytetarët janë dakord me referendumin apo jo. Kjo është fleta votimit që ka vendosur në dispozicion Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë dhe qytetarët a pajtoheni që kryetari në detyrë të largohet nga funksioni i kryetarit të komunës së Mitrovicës së Veriut, po ose jo, është në gjuhën shqipe dhe në gjuhën serbe. Ndërkohë unë do mundem të intervistoj edhe përfaqësuesin e qendrës i cili ka ndjekur kur hapa sapi të gjithë procesin dhe janë trajnuar se si t'i bëjnë, se si të kryen këtë proces. Si ka shkuar procesi votimit? Atëherë, përshëndetje, deri më tani procesi ka shkuar në rregull. Qendra votimit është hapë në ora 7 dhe deri më tani u kon situata e qetë. Sa votues janë në qendrën tuaj? Atëherë në këtë qendër të drejtë vote kanë mbi 1000 persona, 1028 persona, deri tani kanë votuar 19 persona. Nga 1.011. Çfarë ka qenë okay. Gjithë procesi që në orët e para të mëngjesit, por edhe tani? Atëherë, kjo qendër është ndarë në dy vend votime, këto mundën personat me të drejt vote, duhet të jenë njërë nga këto lista, pas verifikimit personit, sa është në cilën listësh, pas taj a i nënshkruat në atë rubrikën e ti, është ngjyra matrikuluse dhe pastaj e merr fletën e vetëvotimit për të votuar. Ndryshe nga zgjedhjet e tjera kemi parë që në këto zgjedhje vendet e votimit janë me pamjen nga një kamerë vendosur në krye të qendrës votimit. Pse kjo zgjedhje? Për shkak të risive të ligjit të ri për zgjedhje, kjo risi është bo, që në mënyrë që të jetë transparente dhe kamera të ketë pamje kështu të gjithë klasës. Faleminderit. Në fakt, thimi,
ne kemi mundur që të takojmë edhe një pjesë të trupit diplomatik i cili ka qenë dhe ka vizituar qendrat. Kemi takuar ambasadorin francez, ambasadorin turk, të cilët gjithashtu kanë dhënë mesazhet e tyre. Besoj se do kemi mundësi të ndjekim sërish të trupit diplomatik, sepse kemi mundësi të ndjekim qytetarëve, pasi ka pasur më shumë diplomatë të huaj se sa votues. Është vërtet kjo që thua Andrea? Atëherë Andrea, do të kërkoj. Ajo që po thosha është që më shumë ka patur diplomatë të huaj se sa votues. Është vërtet 11 votues nga qendra votimi, më shumë jeni shtat Euronews që ka udhëtuar drejt Mitrovicës së Veriut se sa votueset. Por Andrea, do doja të pyesja një tjetër detaj lidhur me çështjen e sigurisë. Ju keni që dije me grupin e Euronews-it që jeni në Mitrovicë së Veriut, na trego pak për çështjen e sigurisë, forca shtuara, policie, KFOR, ULEX-a, trego pak. Dhe brenda mundësive lidhen tjetër nëse mund ta bëjmë jashtë edhe pse është rreshtë shiu, por në fakt janë kushtet të vështira sepse është edhe shiu i cili vijon prej mëngjesit siç u thash, ndërkohë sa i përket situatës së sigurisë duket krejt e qetë. Kjo mbase lidhet edhe me vizitën që ndihmës sekretari amerikan i shtetit pati ditën e djeshme në Beograd, ku edhe nga aty përcolli mesazhet dhe le të themi që pritej që situata të ishte e qetë. Me thënë të drejtën, ne në dy vite nga Euronews jemi përpjekur që të raportojmë veriun e Kosovës si një zonë konflikti, si një zonë tensioni, një zonë debati që është bërë shpeshherë mollësheri mes Prishtinës dhe Beogradit, po sot shohim që përveç disa qytetarëve që votojnë, disa flamujve që valviten, disa makinave policie që shkojnë lart e poshtë, nuk ka asnjë gjë tjetër dhe situata është krejt e qetë, le të themi, është një situatë tejet normale. Madje nuk dihet se një pjesë e qytetarëve të cilët pyesin për të orientuar lidhur me qendrat e votimit nuk e dinin as ku ishte lokacioni i tyre. Pra, e gjithë procesi është duke u kaluar në heshtje. Qytetarët e Serbisë, ashtu le të themi, qytetarët e komunitetit serb nuk kanë zgjedhur të votojnë, gjithashtu edhe qytetarët shqiptar kanë zgjedhur që të mos i bashkohen pjesërisht votimit. Ky ka qenë një referendum iniciuar nga lista serbe e cila është në ndikim të drejtpërdrejtë nga Beogradi, ku fillimisht u mblodhen diku tek 20.000 nënshkrues për të iniciuar këtë referendum dhe më tej ata zgjodhën që ta bojkotonin për të mos marrë pjesë në procesin e votimit. Në fakt, për të shkuar në zgjedhjet jashtëzakonshme duhet që në procesin e votimit të marrin 50% plus 1 votues për të shkuar më pas në zgjedhjet parakoshme në komunat me shumicë serbe këtu në Kosovë. Okej, Andrea, për momentin jemi shumë okej, unë po të lë pa kohë. Edhe së bashkë me operatorin Asmeldaj, e cilin e falenderoj për pamjen që ka sjellë, ju faleminderit për raportimin. Nëse keni mundësi të zhvendosni në një tjetër qendër votimi për të parë se si është atmosfera dhe atje dhe menjëherë kërkoj linjën sapo atje jeni gati. Shumë faleminderit Andrea, përshëndes. Okej, do të shkojmë në një ndërprerje publicitare dhe u rikthehemi sërish në studio.